Një ngjarje e tmerrshme. I përsalindur i natën e ndrimit të viteve gjendet i braktisur në temperaturat të ulta, çfarë thuhej në letrën që kishte lënë nëna e tij sipër kutisë kartonit, zbardhet mesazh i prekës. Një grua në Alas ka gjetur një foshnjë të braktisur në të ftohtë. I lindur ishte në një kuti kartoni të mbështjell me batanie dhe pranë saj kishte një letër nga nëna që e kishte lënë aty, ku thoshte se nuk kishte mundësi të arriste. Foshnja u gjet në orën 2 të mes ditës së vitit të ri në temperatura minus 12 gradë Celsius. Roxy Lane, banore e Fairbanks, e gjeti kur ajo të gjojtë të qarat e foshnjës, në letër shkruhej, të lutem më ndimo. Unë kam lindur sot në 31 djetor 2021 në orën 6 të mëngjesit. Linda 12 javë para kohë në naime më lindin javë në 28. Prindrit dhe gjyshrit e mi nuk kanë ushqim dhe para për të mëritur, ata kur nuk do të donin të më bënin këtë. Në naime është e trishtuar që më la. Ju lutem më mërni dhe më gjeni një familje. Emri im është të shonë. Foshnja u dërguar në spitalin lokal ku konstatua se ishte në gjendje të mirë shëndetësore. Lej në postimin e saj ka shkruar se e kishte gjetur Foshnjë në një kuti kartoni pran kutive postare pran shtëpisë së saj.